Në shtëpinë e të moshuarve Shkodru inauguruan ambiente të reja në shërbim të rezidentëve, një hap i rëndësishëm drejt përmirësimit të cilësisë së jetës për moshën e tretë. Risia përfshin hapjen e kabinetit dentar, një dhuratë nga stomatologu Ermir Bushati, i cili ka kontribuar për të sjellë kujdes më të specializuar dhe më pranë nevojave të përditshme të të moshuarve. Krahas tij tashmë funksional është edhe shërbimi fizioterapisë, i pajisur për të ofruar trajtime rehabilituese dhe për të ndihmuar në ruajtjen e lëvizshmërisë dhe mirëqenies fizike. Në ceremoninë inauguruese, ishte e pranishme drejtoresha e shërbimit social shtetëror Reme Xholi, si dhe kreu i qarkut të Shkodrës Edmond Dou. Këto shërbime kanë ardhur dhe falë mbështetjes që na kanë dhënë miqtë tonë, të cilët na mbështesin në vazhdimsi, por kjo klinikë dentare është një donacion, një dhuratë që i jepet institucionit tonë nga mjeku stomatolog Ermir Bushati, i cili është një shok mik i imi, të cilin e falenderoj përzemërsisht, i cili ecë në hapat e babait i tij, i cili ka qenë një mjek i mrekullueshëm, por edhe me një zemër të madhe, Muhamet Bushati, i cili ka shërbyer qytetit Shkodrës dhe ai në ndërim të edhe të babes vet ja dhuron shtëpisë moshuarve dhe jam shumë i privilegjuar që kam miq të tillë, bashkëpunëtor të tillë, mbështetës të tillë, të cilët na mundsojnë që edhe institucioni jonë të ketë shërbimin dentar brenda institucionit. Ne deri më tani e kemi kryer pranë spitalit rajonal, pranë poliklinikës, pranë klinikave të ndryshme private dhe tani gjyshat e shtëpisë moshuarve. Jam shumë i lumtur që do ta kenë këtë shërbim pranë institucionit tonë. Kënaqësia që na japin urimet e tyre s'ka vlerë para që e paguën. Kështu që unë bëj thirrje edhe në institucionet shtetërore, sepse klinika ka nevojë edhe për mirëmarrje të vazhdueshme, ka nevojë për materiale. Një bëj thirrje edhe dentistave të tjerë që janë, është një numër i madh dentista që janë gjithë të hapur të vinë, të kontribuojnë sadopak, qoftë në shërbim, një herë, dy herë në vit, qoftë materiale që mund të kenë, kështu që sikur t'i dhurojmë tyne është diçka shumë e mirë. Në fjalën e saj, Xholi theksoi rëndësinë e mbështetjes së vazhdueshme për institucionet e përkujdesit social. Në të gjitha qendrat tona, në të gjitha shtëpitë të moshuarve, në gjithë Shqipërinë, shtëpitë e fëmijëve apo qendrat e zhvillimit, duhet patjetër që të kemi mirëkuptim dhe ta bëjmë këtë punë me shumë dashuri. Dhe gjej rastin dhe dua të falenderoj çdo punonjës që është në shërbim këtu, çdo punonjës që ndoshta ndonjëherë lë pas edhe familjen e vet biologjike për të qenë pranë gjyshërve, për të qenë pranë fëmijëve në nevojë, për të qenë pranë fëmijëve pa kujdes prindëror, kështu që është shumë e rëndësishme të kuptojmë që në fakt është shumë e bukur ta bësh këtë punë, edhe unë dua shumë të falenderoj edhe një herë Fationin për gjithë përkushtimin që ke, për gjithë dashurinë që jep kësaj pune, e gjithë qasja e shërbimeve sociale është tek shërbimet e shtuara pranë komunitetit. Pra, ne kemi synim që të shtyjmë bashkitë që të shtojnë shërbimet në komunitet për sa i përket edhe mbështetjes nga buxheti i shtetit me fondin social. Në vitin 2026 kemi plus 14 shërbime të reja për sa i përket gjithë shërbimeve që janë më pranë familjes, që janë më pranë fëmijës, që janë më pranë vajzave dhe grave të dënuara. Ambientet e reja nuk përfaqësojnë thjesht një investim infrastrukturor, por një mesazh të qartë solidariteti dhe përkujdesje për moshën e tretë, ata që kanë kontribuar ndër vite në shoqëri.